Mirë, do të flasim për kulturë sot nga data 30 shtator deri më 17 tetor në Tiranë do të mbahet edicioni 5 i Queer Film Marathon Tirana, një festival në fakt ndërkombëtar dedikuar kinemas queer që synon të shpalosë zëra dhe historitë e komunitetit LGBTQ+ përmes artit dhe filmit. Do të diskutojmë për këtë festival filmi, por jo vetëm, por edhe në aspektin social, se si është zhvilluar shoqëria shqiptare sa i përket çështjes së mentalitetit dhe si ndikojnë të tilla zhvillime dhe të tilla aktivitete në përmjet artit, që pa dyshim nuk ka më mirë se dëpërtosh në përmjet ti. Në studio jam me Arbër Kodra, drejtor artistik i festivalit. Arbër, faleminderit që jemi më këtë mëngjes në Klan News për të folur për këtë festival, por jo vetëm. Bashkë me ne është edhe Jacqueline Lekatari, kumbare festivalit, gjithashtu aktiviste shoqërisë civile. Jacqueline, faleminderit që jemi më këtë mëngjes në Klan News për të folur për këtë festival. Arbër, do doja ta nisim fakt sepse jo gjithmonë edhe jo të gjithë njerëzit dhe qytetarët e kanë informacione dur, megjithëse ky festival është në edicionin e tij të 5. Çfarë është Queer Film Marathon Tirana për të gjithë ata që nuk e kanë informacionin e duhur? Atëherë, Queer Film Marathon Tirana është një festival i cili shpalos, portretizon më saktë jetën e personave LGBTI, jetën tonë, nëpërmjet filmit. Dhe për të edukuar dhe publikun e gjerë nëpërmjet artit dhe kulturës dhe për të ndryshuar sa të pak mendjet dhe zemrat e njerëzve. Festivali sjell në fakt dhe jetën tonë, se si është jeta jonë e përditshme më saktë. Dhe kjo duke e portretizuar në film për të kuptuar më shumë dhe publiku i gjerë se çfarë është jeta jonë dhe si është jeta jonë. Pa dashur të kalojmë në ato paragjykime apo gjëra që kam pas. Në fund ditës për të parë realitetin, që shpeshherë një pjesë e madhe njerëzve refuzojnë që ta shikojnë ashtu siç është në të vërtetë. Edicioni 5, çfarë sjell si risi, sepse besoj edhe puna organizative për të mos rënë përsëritje, për të arritur ato qëllime dhe objektivat që natyrisht vijnë nëpërmjet këtij festivali, si vjen këtë vit? Një risi e madhe në fakt të quaja është Queer on Tour që ne e quajmë, që kemi dalë pak jashtë kryeqytetit, jashtë Tiranës, duke qenë se çdo gjë është e fokusuar ndodh në Tiranë, kemi do dalim këtë herë në 10 qytete në Shqipëri dhe në ato zona që është dhe vështirë të deportosh, ku dhe mentaliteti është pak më i vështirë, dhe duke diskutuar dhe me Zhakun, ne kemi zgjedhur një film që është jo të paktën siç e kanë kërkuar, jo me skena intime, apo jo me skena seksuale, por me skena që kanë nga jeta e përditshme, skena, unë e thash pak me shakamër përpara, skena për qarë, po nuk është ashtë skena për qarë, sesa për të kuptuar jetën dhe ndërthurjen e jetëve tona, jetën ne si persona LGBTI dhe me jetën e publikut të gjerë. Jacqueline, kumbare këti festivali, nuk është as pak e çuditshme, duke qenë se natyrisht i ke vite që je në mbrojtje të drejtave të njerëzit në të gjitha format, pavarësisht gjithë vështirësive që shpeshherë ndoshta temat të cilave do të jenë edhe pjesë e filmave që do të transmetohen. Si e shikon veten? Cila është detyra konkretisht për të kuptuar? Kjo është një pyetje shumë e bukur që unë mezi prest ma bëjnë. Në fakt për mua ka qenë një kënaqësi dhe një nder të jem e zgjedhur kumbara festivali, duke parë dhe emrat e tjerë të cilët kanë qenë para meje dhe kanë promovuar festivalin. Roli kumbarës është një rol simbolik dhe ceremonial. Në përgjithësi zgjidhet një person i cili ka një dashuri të madhe për komunitetin dhe ka kontribuar duke nxitur dukshmërinë, vlerat dhe pasurimin e komunitetit LGBT. Në përgjithësi është një individ i cili ka një influencë ose është një person inspirues jo vetëm për komunitetin, por edhe për antarë të tjerë të shoqërisë, në mënyrë që kjo ndërlidhja dhe kjo shfaqje apo dukshmëria apo kjo dëshira për të pasuruar peizazhin kulturor të jetë sa më e lubrifikuar edhe sa më e lehtë. Për mua është e rëndësishme të themi që nuk ka asgjë që e ndryshon komunitetin LGBT nga komuniteti jo LGBT. Jemi padyshim të gjithë të njëjtë dhe të barabartë, sepse si fillim jemi individ dhe sfidat që ne kalojmë si individ, që nga vigjelia dhe deri në rritje, janë po të njëjtat. Pra, frikat, shpresat, emocionet, gabimet, vështirësit janë të njëjta, nuk ka asnjë lloj diferencimi. Prandaj është shumë e rëndësishme të marrësh pjesë në organizime të tilla për të kuptuar që
ndoshta sa herë që ne mendojmë që njerëzit që kemi përballë janë të ndryshëm nga ne, pikërisht në ato ndryshueshmëri dhe në ato diferenca, ne do gjejmë dhe pika takimi dhe pika të përbashkëta dhe do ta kemi më të lehtë të kuptojmë dhe edhe rrugëtimin që bëjnë të tjerët edhe të veshim kputucët e të tjerëve. Po, Jacqueline, besoj që ti edhe më shumë se çdo kusht tjetër e di që kur bëhet fjalë për tema të tilla që shpesh herë kemi diskutuar në rrjetet sociale, është një pjesë e qytetarëve që mendojnë që janë imponuese mendimet, por besoj që arti vjen me një mision ndryshe në këtë rast, për të kuptuar, për të zbutur, për të njohur ato të vërtetën, ashtu sikur se thati ju fakt në fakt që të dy, që gjithë secili mbar brenda shpirtit edhe rrugtimit së tij të jetës, sepse në një farë mënyre do duhet gjetur, le të themi, apo jo, ajo ekuilibri për të kuptuar ashtu siç duhet, edhe për ata që duan të mbyllin syt. Mendoj që arti dhe mediumi, mediume të caktuara në përgjithësi janë një mënyrë dhe disa strategji shumë inteligjente për të komunikuar dhe për të krijuar këto ura komunikimi dhe për t'i bërë bashkë njerëzit. Është shumë më e lehtë të identifikosh edhe të kuptosh tjetrin dhe të gjesh copëza nga vetja tek rrëfimi i tjetrit, tek historitë personale në përmjet artit, në përmjet kulturës, në përmjet muzikës, në përmjet sportit. Janë metoda strategji komunikimi në mënyrë që pjesmarja të jetë gjithmonë edhe më e gjërë dhe shoqëria të edukohet, të informohet dhe të parandalohen disa sjellje jo të shëndetshme, të cilat nuk i bëjnë mirë asnjë antari të komunitetit, as atyre LGBT, as atyre jo LGBT. Asnjë pak nuk i bëjnë sjellje, sidomos kur flasim për sjellje të tilla agresive, qoftë verbale edhe fizike, gjithë komunitetit, gjithë shoqërisë nuk i bëjnë mirë. Mendoj që jo vetëm queer film maraton Tirana, por organizime të tilla. Patjetër që duhen, por duke bërë njerëz bashk, dashamirës të artit, të regjisor të ndryshëm, artist, figura të rëndësishme të ekranit, krijon një platformë dhe një hapësirë të shëndetshme ku njerëzit edhe të këmbejnë eksperiencat, emocionet, të kuptojnë më mirë kinematografinë, të kuptojnë më mirë punën e regjisorëve, të kuptojnë më mirë jetën e personave, aktorëve, individëve, e rrëfimeve. Dhe gjithë kjo hapësirë e shëndetshme, mendoj që vit pas viti do të zhvilloj edhe më shumë shoqërinë, sepse kështu zhvillohen shoqëritë, kështu ndryshohet mendimi shoqëror, me hapa të vegjël, po të sigurt edhe pa kthime pas. Patjetër. Dhe jo pa qëllim, besoj edhe ju këtë vit keni përzgjedhur që të jeni edhe artist shqiptar dhe personazh si Jacqueline në këtë festival. Absolutisht, në fakt artistët që ne postohen, në fakt postohen zëri i tyre vit pas viti, ku këtë vit ka dhe një rësi tjetër që ka panele mbas çdo filmi, që janë 15 filma, dhe panelet janë të përbërë nga artist, nga personazhe nga bota. Ku pritet të ketë diskutime lidhur me këto tema dhe për çfarë ne thamë deri më tani. Megjithatë, promovimin nëpërmjet artistëve, do doja të ndaleshim pak. Cilët janë artistët e tjerë apo personazhe që janë pjesë e promovimit të këtij festivali? Është këngëtare Rosela Gjithbegu, ku ka qenë kumbara e vjetshme, Kameda Islamaj, Emma Andrea, Fleura Shkëmbi, po, pa tjetër. Dhe vjen dhe një djalë që është, ai është pjesë e komunitetit për shi huaj, vjen nga Austria, ku ai më sakt do flasi për se si ka evoluar moda queer ndër vite, duke qenë se ai është dhe një stilist shumë i njohur i Conchita Wurst në Austri, dhe në fakt se si ka ndryshuar në fakt dhe për persona transgjinor moda, dhe do vit flasi gjatë një filmi në fakt se janë dy filma për persona transgjinor dhe si ka evoluar kjo gjë. Artistët shqiptarë, unë jam shumë i lumtur që po na bashkohen me zërin e tyre për të dhënë një mesazh, që është zëri artistit, është ai që dëgohet, ai që patjetër ne me hapa të vegjël, sepse jemi një vend aq më i vogël dhe mund të kapërcejmë kaq shpejt. Ka ecur më përpara në këto fusha artistët e mëdhenj që marrin dhe çmime tashmë nga për shkak të aktivizmit të tyre për të drejtat e personave LGBTI. Dhe artistët siç e thash do jenë pjesë e paneleve në këtë diskutim për të munduar të ndryshojmë zemrat në mendjet e njerëzve, sigurisht. Për të kuptuar pak më shumë për dinamikën e filmave, se duke qenë se është një festival ndërkombëtar dhe pjesëmarrja është e gjerë sa i përket pjesës së kombësive, temave dhe si janë përzgjedhur filmat,
Po, ne jemi një ekip në fakt që i përzjedhim filmat. Këtë vit është munduar që të ketë filma për çdo person të komunitetit, duke filluar nga personat lesbike, gay, biseksual, transgjinor, që të ketë një përqasje sa më të gjerë. Kjo jo pa qëllim, sepse për të kuptuar jetën e gjithë secilit nga ne se si portretizohet, sfidat janë të njëjta, absolutisht, dëshirat, mendimet dhe çdo gjë tjetër, por është jemi munduar që çdo film të ketë, çdo përzgjedhje filma të ketë nga një histori të caktuar që patjetër që të përputhet dhe pak me dhe me kontekstin tonë Ballkanit, pavarësisht se janë filma ndërkombëtar. Në fakt, në fund të edicionit janë 4 filma në retrospektiv që këtë vit kemi zgjedhur Pasolinin, ku këto në fakt është edicioni i fundit, mbas çdo në fund të festivalit në klasim për bëjmë të queer retrospektivën ku ka dhe të ftuar, në të radhë ka të ftuar dhe nga Italia. Pastaj ka dhe një drag show për kulturën drag, që do ta kapim. Për herë të parë, po, në Shqipërimi do ta diskutojmë, më vonë sepse është shumë interesante, ndoshta edhe për shumë njerëz që edhe mund ta kenë pasur mundësinë ta kenë parë nëpërmjet YouTube-it apo ekranit, po nuk e din që është Jacqueline ke pasur mundësi të shikosh një film apo nuk lejohet, duhet vetëm për gjatë ditëve të festivalit. Jo, gjatë ditëve të festivalit, me thënë drejtën, sepse unë nuk kam qenë tek pjesa e stafit që ka përzgjedhur filmat. Duke qenë godmother, jam një individ i cili promovon festivalin dhe fton të tjerët që të jenë pjesë e festivalit në mënyrë që të punojnë për një hapësirë më të pranueshme dhe më gjithëpërfshirëse. Pres edhe unë të shoh filmat e festivalit, edhe sepse mbas çdo ditë, mbas çdo filmi, do të ketë një tavolinë diskutimesh me të ftuarit e nderit, me investitorët, me dashamirësit e artit, dashamirësit e kulturës, edhe me aktorët edhe regjizorët, për të diskutuar pikërisht për filmat. Kështu që erë në festival që... Kinematografia ty të pëlqen, e shikon që Shqipëria mund të ketë një zhvillim le të themi në këtë kategori filmi, ndoshta në një pikpamje në pak më të lartë, kjo për ndjes nëse e përmend edhe një pjesëmarrje të një festivali tjetër të filmit në të cilën unë isha prezantuese dhe e shoh vitet e fundit që ka një lloj dëshire dhe një lloj fokusi tek kultura, tek arti, tek galeritë, tek veprat e artit, pra një lloj vetëdijësimi që fuqia e artit është e jashtëzakonshme dhe nëse duam të ndërtojmë një shoqëri shumë të mirë ose më të mirë se sa kjo që kemi, patjetër që na duhet kultura dhe arti sepse janë mënyra shumë të mira se si bashkojnë njerëzit, informojnë njerëzit, edukojnë njerëzit dhe hapin botë të ndryshme brenda një mendje të vogël. Ajo që nga edicionet e kaluara në fakt kemi pasur të rinj që ne kemi suportuar kanë bërë filma me metrazh të shkurtër, ne s'kan qenë fare të rinj nga komuniteti LGBTI, por kanë qenë të rinj që donin të portretizonin jetën tonë. Ose të kontribonin, do shta në një formë mënyrë. Kanë kapur tema si bullizmi në përshkolla, si seksualiteti, pranimi vetës, se pranimi vetës kanë bëj farë je me seksualitetin apo jo. Dhe kanë tema që ata kapën, kanë qenë shumë, vërtet shumë interesante dhe shumë në i kontributi të tyre që duan t'japin. Dhe kjo tregon që ka vërtet interese, bides në sot e kësa ditën, akoma vazhdo në shkruaj që a kemi mundësi për të suportuar akoma më shumë dhe si mund t'a qojnë për para këtë loj kinemaja. Më vjen mirë për më tepër kur flasë edhe për të rinjë që vinë me tila ide pa dyshim bështetëse edhe kur flasim për diçka të tjilë. Më gjitha të është, ka pasur impact ndër vite e letemi ky festival nëse do të krasoj me edicionin e parë që do duhet këtë pasur vështirësit do duhet kënë qënë të më dha. Është një historie shumë interesante, në fakt, do të them shkurtimisht, ma ka përpozuar një miku im regjizor nga Holanda, ku bënd të festivalin. Që duhet të bësh një festival film. Do të aprovosh ta në Shqipëri, tani duke qënë se e kisha pak me angthi ishte vetëm se si do ndiqej, do vini, si do pritej. Dhe unë i kërkoj regjizorit të njërë, zotë i Kutim Qashku, se ka festivalin e filmit ndërkombëtar, të ishim pjesë e këti, pak të dy edicionet e para. Por ndodhi që pati goxha interes dhe pati goxha audiencë, njerëzit mundatë ishin pak dhe si turitur për të parë këto lloj filma, këto lloj kategorie. Dhe kjo pastaj vit pas viti filloi të ecë përpara dhe duket për faktin që sa persona janë të përfshirë tani, sa filma vijnë. Nëse në edicionin e parë kemi pasur 5 filma, tani janë 15. Po kupton që shtohen her pas here. Dhe kjo tregon edhe çurinë e mirë. Sigurisht ka pasur dhe nga
thënë, se unë e përmëndën dhe me Zhako, ka pasur dhe nga ato filma që ndikonin shumë dhe në shoqëri, ose për shumë filma që... Që janë drejtuar si shumë provokue. Kanë qënë shumë provokue. Me gjitha të, kur e kam parë, që nuk ka qënë ajo tema wow, provokuse që përmëndonin... Që farë diskutuar më shumë se... është një film si gjithë të tjerët ka një temë më të caktuar, por... Për mua, shumë rëndësishme që vazhdimisht në aktivizmin tim, jo vetëm në pjesëmarrjen në festivalin, ti them atyre që na dëgjojnë, nëse duan të dëgjojnë dhe duan të kuptojnë që ka ardhur një kohë që sigurisht ne jemi më të vetëdijshëm se kemi më shumë informacione, por duhet të kuptojmë që karakteri i individëve jo domosdoshmërisht është i lidhur me gjininë e tyre dhe jo domosdoshmërisht është i lidhur me shijet e tyre seksuale. Dhe njëherë që ne kuptojmë këtë gjë, mendoj që arrim të kuptojmë edhe që nëse ti sheh një film, nuk do të thotë që ti do të ndikohesh aq shumë nga ai filmi sa ti do të ndryshosh edhe do të transformosh veten tënde. Arti na bën të vendosim veten në diskutim, por duke vendosur veten në diskutim ne gjejmë disa shtigje të reja për veten tonë, për të kuptuar më mirë veten tonë. Edhe nëse ne transformohemi, do të thotë që ne kemi qenë gjithmonë ashtu. Çfarë dua të them me këtë? Dua të them që është absurde në vitin 2024 të mendosh që ti do bësh gay duke parë një film gay, sepse atëherë do duhej të besoje që nëse sheh filmin Batman, të nesër do bësh Batman, nëse sheh filmin Spider-Man, të nesër do kesh mundësi të bësh realist Spider-Man. Që nuk ka lidhje me ndikimin, është vërtet Jacqueline, shpesh herë në Britani, veçanërisht prindrit. Të njëjtën gjë them edhe për filmat si në alert të shqetësuar. Të njëjtën gjë them edhe për filmat me adult. Ju lutem, ato janë filma argëtues, janë filma që do ju bëjnë të argëtoni, të kaloni kohë më të mirë me veten, po jo domosdoshmërisht ju duhet të imitoni dhe ju do jeni nesër pas nesër në jetën tuaj protagonist njësoj si aktorët e atij filmit. Mos harroni që ato janë aktorë. Mos harroni që pas filmave ka një industri shumë të madhe, ka një staf shumë të madh që është i përgatitur sepse janë aty për të dhënë një mesazh të caktuar dhe mesazhi i caktuar nuk është t'ju manipulojë ju. Mesazhi i caktuar është ju të mendoni, të mësoni të mendoni, pra të zhvilloni mendimin tuaj. Patjetër, Arbri tha shumë bukur, është gjithçka është Chelsea është njëoja me veten dhe nuk është e thënë që do të jetë patjetër e lidhur apo jo me orientimin seksual. Megjithatë, me gjinin, as me gjinin, sepse as me gjinin, sepse shpesh mendojmë që meqë ajo është vajzë ose meqë ai është burr, atëherë domosdoshmërisht i përket këtij modeli. Jo, mendoj që në botën në të cilën jetojmë, me kaq shumë informacione se kemi, me kaq shumë vedije sa kemi, mendoj që ka ardhur koha, e thën shqip në gjuhë popullore të ndajmë shapin nga sheqeri. Po gjithsesi nuk është çështja të paktën për shoqërinë shqiptare, se për këtë mund të flasim tu, jetojmë në përditshmëri, nuk është çështja e mungesës së informacioni në këtë rast, por është çështja e mënyrës se si jemi rritur, familjes, ambienti shoqërisë ku jetojmë dhe shpesh nuk mendoj që kjo është një argument për të justifikuar, sepse edhe ne jemi nuk po flas për justifikimin, por nuk janë të gjithë kaq të fortë për të pranuar ndoshta me zë të lartë për një kauzë caktuar është apo nuk është e drejtë. Edhe ndonjëherë masa fatkeqësisht për shkak të interesave personale, për faktin që do të qëndrosh në një kategori shoqërie të caktuar, i orienton apo i nuk janë të gjithë njerëzit e fortë, apo jo Jacqueline? Po, është e vërtetë, por unë mendoj që për lirin nuk duhet bërë kompromise dhe që liria për ata që e kuptojnë se cili është koncepti i lirisë, po, sepse njerëzit janë të ndryshëm. Liria e të zgjedhurit. Pra, jo liria nga dikush, po liria për të zgjedhur, sepse mund ta perceptojmë lirinë në dy mënyra të ndryshme. Pra unë u lirova nga dikush, nuk po flas për këtë liri, po flas për lirinë për të zgjedhurit. Është një vlerë e jashtëzakonshme, është një nga vlerat më të rëndësishme për të cilën luftohet përdit. Po, edhe pak integriteti personal dhe jo të gjithë kanë të njëjtin nivel social kulturor. Edhe ne që jemi individ që për publikun e gjerë mund të dukemi shumë të lirë, edhe ne luftojmë përdit për lirinë tonë. Pra nuk ka asnjëherë një moment në të cilën ne ulemi dhe themi ja dolëm dhe nuk jemi në alert, sepse çfarëdo lloj gjëje që ne kemi arritur mund të vihet në diskutim dhe mund të merret përsëri. Pra ne nuk marrim për të mirëqen edhe këtë liri që kemi. E kuptojmë që kjo është një fokus parajse dhe një luftë e përditshme dhe kjo do vazhdoj deri në fund të ditëve tona. Kështu që të gjithë ata që ndihen të friksuar dhe mendojnë që nuk e kanë guximin brenda vetes për të qenë vetja, unë them gjithmonë që ai guximtari nuk është që ka frikë, nuk ka frikë. Guximtari është njëri që përballon frikën e vet. Edhe njerëzit e guximshëm kanë frikë, thjesht vendosin ta përballojnë frikën, të dalin nga zona e tyre e komfortit, sepse kur ti del nga zona e komfortit, aty ndodhin gjëra të mrekullueshme. Kështu që ftoj të gjithë që ta bëjnë. Patjetër. Arbër, kur do ku do të shfaqen?
filma, sepse besoj edhe kjo është e rëndësishme për gjithë ata që na ndjekin. Filmat, pjesa më e madhe e filmave janë tek Kinema Agimi, dhe janë vetëm dhe tek Destil dhe tek Tulla, te qendra Tulla. Kështu që këtu jemi të përqendruar. Besoj me një agent që nuk e di do duhet të jetë publikuar apo do publikohet në vijim sa i përket pjesës orareve, janë falas me pagesë. Atë hyrja për në festivalin tonë çdo hyrje është falas, sepse kjo nuk është festival, as festival për të pasuruar. E kuptoj, është po është një festival edukues që gjithsesi është i mirëpritur të vinë, nuk është festival vetëm për komunitetin, por për çdo është i hapur. Çdo ditë në orën 6 do ketë filma, do jenë të publikuara në faqet në atë Instagramit, Facebookut, webit, ku gjithë se cili mund të marri informacion, sigurisht dhe edhe në për Tiranë me postera, me banera që do ketë informacion. Si ka qënë pjesë marja ndër vite? Ka ardhur duke u rritur, po, ka ardhur duke u rritur. Në fakt, kjo pyetje vjen gjithmonë dhe shumë interesante, sepse dhe mos kur bëhet dhe nga suportuesit tanë, sepse bëjmë pyetje që, okej, dua një numër caktuar, tani ky është një festival edukues, ti nuk shkon në një X kinema dhe blen biletën dhe ty të mbushet salla sado që të jetë. Por neve është e rëndësishme sikur të një person të jetë në atë ditë, sikur një person i kemi ndryshuar mendjen, kjo ka shumë rëndësi. Por sigurisht nuk kemi një person, janë patjetër. Janë shtuar. Por këtë janë dhe artistët, influencer edhe. Mendoj që ka disa mënyra se si mund ta masësh, ndoshta nuk janë të dhëna të sakta dhe e përgjigjem gjithmonë unë në vend të arbit, dhe them gjithmonë fakti që ka një edicion të 5, kjo është do që ka një vazhdim për të matur suksesin. Fakti që nga një edicion i parë te edicion i 5, ke pjesëmarrje më të madhe të filmave, ke pjesëmarrje më të madhe të regjizorëve që janë debutues ose jo, nga gjithë bota, kjo është një treguat shumë i mirë për treguar për suksesin e festivalit. Fakti që diskursi publik zhvillohet gjithmonë më shumë dhe çdo vit më shumë, ka më shumë ftesa dhe ka më shumë debate në emisione të ndryshme për të festival, kjo është një lloj tjetër treguesi që tregon për rritjen e festivalit. Përpos audiencës dhe mund të ndjekësh ecurinë e tij edhe çfarë diskutohet nëpërmjet rrjeteve sociale. Patjetër, por edhe nëpërmjet organizatave mbështetëse që marrin pjesë, pra të gjithë këto janë elementë që tregojnë që nga viti në vit kemi një zhvillim dhe kemi një vetëdijsim, se edhe kjo puna që bëjmë ne në mënyrë të përditshme, se aktivistët si ne nuk bëjmë punë vetëm gjatë kohës së festivalit. Po puna është në mënyrë të përditshme dhe unë besoj që gjithë ky efort që ne japim dhe gjithë ky pasion që kemi për ta bërë Shqipërinë një vend më të mirë dhe më të pranueshëm për të gjithë, mendoj që jep rezultatet e veta. Sigurisht që ndryshimi i shoqërisë ndodh në mënyrë të ngadalë dhe rezultatet janë të ngadalta, por nuk ka kthim pas. Dhe kjo është e padiskutueshme. Flasim pak për performancën drag, në fakt duke qenë se është për herë të parë. Performanca është për herë të parë në festival, se ne drag të parë kemi Vezirën që e njohim të tërë. Dhe në fakt kur diskutojmë me Vezirën, duan të bëjmë diçka, thashë, duan të bëjmë një drag show, po një kabaret super fantastike që nuk është parë ndonjëherë. Duke qenë se ka marrë pjesë në edicionin e Drag Race Italia dhe e lam komplet të lirë që ta organizonte vetë, dhe në këtë drag show do jetë fituesja e edicionit të këtij viti që është apo të tretë është. Që është Lina Galor. Do jenë dhe dy drag nga Shqipëria dhe dy drag nga Kosova. Sigurisht performanca drag kanë brenda dhe atë humorin, kanë brenda shumë argëtim, kanë brenda atë kulturën drag që për gjithë se cilin që të vita shikoj që në botën, pakta në Amerika e kanë shumë të zhvilluar të gjithë, performanca drag nuk janë, do më të shumica, unë Amerikë kur shkoj në performanca drag që kam shumë qejve, ka vetëm persona heteroseksual. Pa, është vërtet. Persona nga komuniteti LGBTI. Jo do më të shumërisë, pëse e ka. Pa tjetër, jo, nuk është të thënë, pa tjetër, por këtu të ne është një rësi dhe ne duham të mbajmë si tradit të gjithë që të bëjmë shumë. Ma dhe një emision në një kanal frances që kam ndjekur, ishte një personaj që performonte dhe shpjegon të gjithjet në ti, dua thjesht të ndjetë, është se si është gjithë procesi për një grua, kjo është arsyeja për cilën performoj. Edhe për shumë vite madje, edhe pse jetonte në Francë, ai e kishte bërë gati 10 vite, gruaja dhe fëmijët e kishin zbuluar në rrjetet sociale, që ishte pjesë e këtij spektakli. Po e tregoja Arbrit, kur jetoja në Itali, para 20 vjetë, kur kam qenë 20 vjetë, për një
lokal me një kulturë drag shumë të zhvilluar, bëj fjalë për vitet 2000, me një sigël që kishte lokali vetë, të cilën e mësonin gjithë klientët e lokalit, me disa karta për të qenë pjesëtar i lokalit, pra një organizim i jashtëzakonshëm për kulturën drag, në fakt performancat drag, po bëhet fjalë para 20 vitesh, pra imagjino se sa ka evoluar, sa ka evoluar dhe sa pas jemi ne dhe sa shpejt do na duhet të rikuperojnë. Edhe se sa keq të vjen që ke humbur një copës të rëndësishme kulture të civilizimit të botëror. Dhe shpresoj që ky festival të jetë sa më i suksesshëm edhe të përqafohet nga sa më shumë individ, sidomos jashtë komunitetit LGBT, pra që të vinë të shohin që s'ka asgjë të gabuar, nuk ka asgjë të degeneruar. Ka nisur shumë, s'ka asgjë për të friksuar, s'ka asgjë për të qenë i mërzitur edhe për të qenë i natosur, përkundrazi do kënaqen shumë. Patjetër, unë mendoj që çdo gjë do të shkojë shumë mirë edhe në fakt e keni nisur shumë bukur edhe risit edhe përzgjedhja e artistëve dhe personazheve padyshim që do ta bëj që të shkojë edhe më tej ky festival edhe të na ndihmojë gjithë neve për të rritur si shoqëri. Arbërt, falenderoj shumë Jacqueline, gjithashtu jeni gjithmonë mirëpritur në Klan News, padyshim që do ndjekim edhe festivalin.